Parashikimi i hyjeve për ditën e sotme, 29 nëntor 2019 e premte. Dashi, do të keni një rënje të lehtë në raport me ditët e fundit. Do të ndiheni të lodhur ose ndoshta do ju duhet që të përballeni me pengesa. Shumë prej jush janë të pakënaqur me jetën që kanë dhe duan që ta ndryshojnë. Edhe ata që në raportet në qifë në dijen mirë, do të duan që të ndryshojnë gjithë shka, me pak fjalë është një periull disi e vështirë, por mund t'ja dilni. Demi, po afron një fazë më e mirë për të lindurit e kësaj shenje, të rinj mund të përjetojnë një moment rritjeje, kështu që nëse kini projekte, vërini në jetë. Në dashuri për gjithë të para do të vinë në javë në vijim, nëse jeni vetëm, prej disa kohë shkardur momenti që të shikni për refë. Binjakët, për të lindurit e kësaj shenje, parashikohet një periudh rilindjeje. Hëna nuk do të ketë ndikim të kunder të këtë lindurit e kësaj shenje dhe as Venusi. Kush do që të bëjnë një ndryshim të rëndësishëm, do të ketë mundësi të mira, ndërko, kush kërkon një dashuri, do të jetë mjaft i favorizuar, për qifte do të ketë një afrim. Gaforja, gjatë këtyra orve do të ndjeni një presion të madhë planeteve do të ndjeni disi të lodhur dhe nervoz. Nëse jeni mirë dhe nuk keni konflikte, nuk do të ndodhë asë gjere. Nëse ka diçka që nuk shkon mirë, gjatë kësaj fundjave do të flisni qartë. Në dashuri qiftet, ato më të forta do të dalin nga një periud e vështirë, por do e marrin vete. Luani Kjo është një periud e cila ju shtynë që të flisni sa më hapur keni nevoj për njërës që t'i keni pran, këto orë do të jenë vendimtare për të marë një konfirmim. Për qiftet e forta, kjo periud është mjaftë pjellore. Mund të pranoni një ndryshim në punë, por vlerësojnë një mirë. Virgjeresha, ju pret një ditë shumë frimëzuese, kjo periud ju ndimon që të rikuperoni dhe të përjetoni emocionit të forta. Venusi do të ndikojë pozitivisht të këtë lindurit e kësaj shenje. Në dashuri, i jeni përbalur me konflikte dhe munges koordinimi. Për të gjitha që janë qift, pa shikohen probleme dhe luhatje, fundjava mund të sjedh një riafrim. frim. Peshorja, ka dit në të cila duhet të rini të qetë. Kjo është një prejtyre, bëni mirë që të tregoheni të matur me fjalët, sidomos në punë. Dikush mund t'ju vendosë në provë, po ashtu do të ndjeni një lodhje të madhe. Krepi, ju për et një ditë e mirë, nëse doni që të arrini një marveshje, kush po punon për të marrë diqka më shumë në punë, më në fund do t'ju japë më shumë hapsirë projekteve të më dha. Ti kush mund të blejt diqka ose të fitojt diqka më shumë, bëni mirë që të mos bëni shumë gjëra një herësh. Shigjetari, kjo fundjavë do të siltë reja premtuese për të lindurit e kësaj shenje, është momenti i dur për të vepruar dhe lëvizur. emocione të më dha parashikohen në horizont, ku do të keni mundësi që të liroheni nga një pesh e madhe, parashikohen takime mjaftë të kënaqshme. Bricjapi, ndiheni në konfuzion të madhë, zhvillimet e fundit ju kanë ndryshuar jetën, jeni në një gjëndje të cilën, duhet të shfrydzoni në maksimum, do ju duhet këshillimi me dika, lidhur me zgjidhjen e një problemi. Ujori, jeni duke jetuar një fundjavë interesante, tregoni regoni vë mundje maksimale, pasi komplikimet do të jenë të pranishme. Nga pikpamja emocionale, do të ketë rikuperim. Venusi do të jetë mjaft i vavorshëm dhe do të sjellë energji pozitive. Kjo e premte është mjaft e favorshme për ata që janë vetëm dhe i fundit peshqit. Kjo e premte si edhe një qilë mjaft të favorshëm në raport me ditët e kaluara. Kusht doj që të bëj një takim special, do të jetë mjaft i favorizuar. Zgjidhjet të mundshme parashikohen edhe për qështjet ligjore dhe probleme që nuk i zgjidhnit prej kohësh. Në dashuri, do t'i përkushtoheni plotësisht, pra ky ishte horoskopi për ditën e sotme, jurojmë një ditë të mbarë.